Qartë, për të dhja me ti, ju çfarë prisni të ndodhë tashmë gjatë këtij viti me asociacionin e komunave me shumicë serbe? Për neve është e qartë që Kurti është në fazat e fundit të bllokimit të kësaj çështje, por edhe presioni i madh ndërkombëtarëve është për faktin që tashmë është pranuar kjo marrëveshje. Por nëse më herët ka pasur një lloj tolerancë për Kosovën, sepse kanë qenë negociata, nuk ka qenë as drafti i asociacionit, tashmë kemi një draft pranuar, edhe Kurti i ka mbetur vetëm që ta themelojë asociacionin. Pra Kurti nuk ka më hapsirë për me zhagit këtë çështje, për me zvarrit më tutje. Pra për neve është e qartë që deri në fund të vitit çështja e asociacionit do të jetë çështje e mbyllur, ndërkohë që ajo që na mbetet neve si opozitë në Kosovë është që të mobilizohemi sa më shumë dhe ta kundërshtojmë këtë çështje. E qartë, apo mundohet zoti Ahmeti, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që tash vendos vëmendjen fillimisht prepati tek dialogu, marrëveshjet, asociacioni dhe tashmë tek dinari, dhe çfarë po fiton ai me gjithë të zhvendosjet të vëmendjes? Po, atëherë Kurti po fiton